Se kjo çështje është ndarë në fraksione. Mm. Kush ka qenë qëllimi? Nuk ka qenë vetëm ashtu siç pretendon zoti Dumani, kryetari i SPAK-ut që nuk kemi shumë prokuror dhe ekspert fushës. Po ky ka qenë argument për të mbuluar të gjitha dhe për ta bërë një dosje të vetme në raport me çështjen. Por në të vërtetë ka një arsye që është shumë ligjore dhe shumë procedurale. Që kjo është bërë dhe për shkak që këta të arrestuar të vuajnë më shumë dënim se ç'meritojnë. Për të dënuar për çdo rast, me atë çfarë parashikon ligji. Shiko, aty do bëhet bashkim dënimi dhe nuk është... Po bashkim dënimi mund të bëhet, por kjo rëndon prapë. Ndarja ka dhe një efekt, unë kam...